Erdhi Black Friday, filloje ditën me energji dhe shëndet me Nutri Life. Përgatit smoothie, lëngje, supra të ftohta dhe salca në pak sekonda. I fuqishëm, praktik dhe perfekt në çdo kuzhinë. Copton fruta, perime, fara apo edhe akuj pa asnjë mundim. Telefononi dhe përfitojeni në Black Friday me 50% ulje nga 9990 lek për vetëm 4990 lek. Nutri Life, fuqi, shëndet dhe shije në çdo gotë për gjysmën e çmimit. Nxitoni. Merr më shumë lëndë ushqyese, më shumë shije. Zbulo sekretin për të marrë më shumë energji, për t'u ndjerë më të rinj, për të qenë më të shëndetshëm. Ju prezantojmë Delimano Nutri Life, shpërbërësi i fuqishëm ushqimor, produkt i ri nga Delimano. Sekreti qëndron tek fuqia deri në 25.000 rrotullime për minutë dhe veprimi ciklonik i furishëm i teut prej çeliku në formë heksagoni. Ai shpërbën kërcellin, tulin dhe farërat në element ushqyes bazë, duke i kthyer ushqimet e freskëta në një gotë lëng plot shëndet. NutriLife ju ndihmon të keni një dietë të shëndetshme dhe mbi të gjitha, më të shijshme se asnjëherë më parë. Ushqyerja e duhur mund të ngadalësojë efektet e plakjes dhe të fuqizojë metabolizmin, ndihmon në forcimin e imunitetit, parandalimin e ftohjeve dhe gripit dhe madje edhe përmirëson treguesit jetësor si niveli i kolesterolit apo tensioni i gjakut. Është një kënaqësi e madhe të shikosh se si vaktet shijohen plot me dëshirë, po në të njëjtën kohë edhe që marrin të gjitha vlerat që u nevojiten për një ditë plot energji. Me NutriLife unë mund përgatis çdo ditë super ushqime për djalin tim, sepse për të pasur energji si superheroj, na duhen ushqime po aq të fuqishme. Telefononi dhe përfitojeni në Black Friday me 50% ulje nga 9990 lek për vetëm 4990 lek. NutriLife, fuqi, shëndet dhe shije në çdo gotë për gjysmën e çmimit. Nxitoni.